Ju mirpresim nga ora 14 së bashku me Hoxhën e nderuar Lulzim Susurin nga Prizreni. Emisioni Pyete Hoxhën. Emisioni Pyete Hoxhën. Çdo të anjte nga ora 14 drejt pas drejti nga studio numër 3. Emisioni Pyete Hoxhën. Hoxhëllar të ndryshëm nga trevat tona shqiptare. Emisioni Pyete Hoxhën. Emisioni është i drejt për drejt dhe kontaktuat 0041 44 56 99 03. Emisioni Pyete Hoxhën. Sot ora 14 në emisionin Pyete Hoxhën, musafir Hoxh Lulzim Susurin nga Prizreni. Hoxh Lulzim Susurin nga Prizreni. Emisioni është kontaktuos dhe i drejt për drejt 0041 44 56 99 03. Ju mirpresim nga ora 14 së bashku me Hoxhën e nderuar Lulzim Susurin nga Prizreni. Radio Pendimi, radio e cila u aqetson zemrat. 24 orë me ju dhe pran jush. Radio Pendimi. Allahu ve berekatu të nderuar dëgjues, vëllezër dhe motra të Radio Pendimit, po takohemi kështu së bashku në emisionin ton të rregullt, emisionin javor, pra çdo të njëjtën nga ora 14 deri në orën 15:30 minuta, emisionin Pyete Hoxhën me hoxhallar të ndryshëm nga trevat tona shqiptare. Të nderuar dëgjues, vëllezër dhe motra të Radio Pendimit, pra kudo që jeni dhe kudo që na dëgjoni nga trevat tona shqiptare dhe nga diaspora, pranoni përshëndetjet tona të përzemërta nga studio numër 3 e Radio Pendimit në Prizren. Dhe kështu po mbërkohen edhe startojmë ecurin e emisionit ton, emisionit të drejt për drejt dhe kontaktues emisionit Pyete Hoxhën. Pyetje dhe përgjigje, pra pyetjet vinë nga ju, ndërsa përgjigjet vinë nga hoxhëllarët tanë të ndryshëm, e që për sot kemi të ftuar hoxhën e nderuar nga qyteti Prizrenit, pra Lulzim Susurin, të cilin e përshëndesim me selam aleikum dhe i dëshirojmë mirëseardhje. Aleikum selam wa rahmetullah. Allah e shpërbleft edhe juve. Dhe të nderuar dëgjues, pra 0041 44 56 99 03 dhe po ashtu përmes Skype-it Radio Pendimi dhe njëkohësisht rubrika dërgo mesazh, janë këto adresat tona të rregullta për të qenë pra pjesë e këtij emisioni dhe për t'i bërë pyetje Hoxh Lulzim Susurit nga Prizreni. Dhe të ndërrua dhe gjuhës, ne pa humbër kohë, pra startojmë me pyetjet e para që kanë arritur për mes rubrikës dërgo mesazh dhe njëherit për mes linjes telefonike, pra edhe njëherit 0041 44 56 99 03. Dhe po ashtu për mes Skype-it Radio Pendimi në këto adresa, pra mund të na kontaktoni dhe inshallah të bëni pyetje dhe ne do të qëndrojmë së bashku deri në orën 15:30 minuta me emisionin Pyete Hoxhën dhe së bashku pra me Hoxhë Lulzim Susurin. Dhe kështu të ndrua dëgjues, kalojmë tek pyetja parë inshallah. Telefon Radio Pendimin që zemra tona nalçetson. Emisioni është i drejt për drejt dhe kontaktuas në kontaktoni 0041 44 56 99 03. Po të ndëruar dëgjues, vazhdojmë pa humbur kohë pra me pyetjen e parë, apo kemi telefonatën, inkuadrojmë inshallah. Selam aleikum, përshëndetje. Selam aleikum, dëgjohemi, kush paraqitet? Aleikum selam, paraqitet Jota nga Belgjika, përshëndetje. Po, më të cilën është pyetja juaj për Hoxhën? Po, ta një pyetje më ashtru Hoxhës se përket festës Bajramit, tash është afër, thoj. Dhe po, ta që ta di saktësisht, a është ndonjë ditë si veçantë që
mund të agjerohen, ndëmohon është ndo një dikështë që veqohet që pra agjerem ose dishka e veçan që muj me kry. Po, më të rëkemi të qartë pytjen e dhe i përshëndesim e salam aleikum. Aleikum selam, gjithashtu. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wa sallama ala rasulihil amin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in ma ba'd. Fillimisht falenderoj Allahun xhalla xhelaluhu, krijuesin ton dhe krijuesin e gjithësisë. Salavatet, selamet ja dërgoj pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, familjes dhe shokëve të tij dhe gjithë besimtarëve që ndjekin rrugën e tij. M'lejoni që t'ju përshëndes. Selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh të gjithë besimtarëve kudo që janë. Pastaj kërkoj ndjes për zërin tim që pak të tullovitur për shkak të flamës në cilën e kam, lutem Allahun azza wajalla që të më falë gabimet e mos të jetë dënim për mua kjo gjë. Sa i përket përgjigjes së pyetjes kësaj motrës, a ka ndonjë ditë që mund të agjeroj ose të bëj ndonjë adhurim? Padyshim se 10 ditët e Dhulhijhes apo 10 ditët e para, duke futur ta edhe ditën e Bajramit, janë ditët më të mira në fytyrë tokës. Pra ditët më të mira që Allahu azza wajalla ka krijuar që kur ka lindë dielli e deri në kiamet. Është mirë që të agjerohen 9 ditët e para, pra pa futur ditën e bajramit, por nëse nuk ka mundësi një gjë të tillë, mundet që si pas nevojës të agjeroj një ditë jo, një ditë po, pra të agjeroj disa ditë e disa tjera jo. E më rëndësishme është që të agjerohet nata e bajramit, apo ndryshe dita e Arafatit. Të agjerohet pra dita e Arafatit, e cila njëkohësisht është nata e bajramit të tek ne. Është sunet i fort që të agjerohet, dhe më thonë edhe kisha me këshilu vetën edhe juve që mos ta lëm këtë agjerim. Pasaj në këto dit është e preferuar gjdo vepër e mirë, qofta e sadak, qofta e dhikër, pra përmendje Zotit me fjallën La ilaha illallah, Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar, La ilaha illallah, Ahdahu la sharike la, deri në fund, e lutjet të tjera. Po ashtu preferohet si gjithmonë edhe leximi Kuranit, si që thash dhënia sadakës, bujaria në përgjithsi e veprat e mira pa përjashtim. Këto janë disa vepra, disa këshilla që a jap vetës, pastaj edhe juve që ti kem parasysh në këto ditë, mos të na ikin këto ditë, ashtu si janë 10 netët më të mira ato të fundit të muajit Ramazan, kurse 10 ditët më të mira janë 10 ditët e muajit Dhulhijhe apo muajit të 12 Islam, në të cilën neve veç jemi në to. Apo jemi në ditën e dytë të tyre, ku na mbeten dhe më thonë edhe 7 ditë ose edhe 8 ditë që të kryhen këto ditë edhe 7 ditë deri në Bajram. Lusë Allahun Azogjel që të ne pranoj adhurimet në te. Po. Allah është përbleftë, ne vazhdojmë me tutje me telefonatën e radhës. Selamu alejkum, përshëndetje, kush paraqitet? Selamu alejkum, Modra Kadrullin nga Gjermania. Dhe cilën shpytja juaj për hoxhën? I kam dy pyetje nëse ban. Po. Vlau po shkon bedel për nonën. E babën e kam jo, më fal. Vlau po shkon për babën e kam të vdekur. E tash nona a duhet me nejt mrena, a gudan shambull konektive, midol, dhënurve, kushive, kur vin musafir, a duhet me nejt veç mshel dheri sa djenë vlau prej hodjit. Po, motër e kemi të qartë pytin, e vi përshëndesim, selam aleikum. Edhe e dyta, më falë, edhe e dyta pytin kështu. Këto farat e zeza që janë të përmendura shumë, i kam ble, po nuk po di se që është mi përdor, nëse ban një shtarim. Po, motër e kemi të qartë, e vi përshëndesim. Përshëndetje. Bismillahirrahmanirrahim. Lusë Allah në të gjelë që tja pranoj haqin babës juj, duke e bërë bedel vëllau. Lusë Zotin e dhe vjelë që të na jep e vlat hajrit të cilët edhe mas vdekës ton, ata kujdesen për neve qoftë për mes haqjit, adhurimeve tjera, për mes sadakas, lutjeve, duave e tjeretje. Në këtë rast nuk ka kurfar argumenti dhe nuk është dispozit fetare, e asë që pranohet një gjë tjil që nëna, deri sa të kthehet vllau pra prej bedelit, prej haqjit, për babën tan, ajo të mbyllet në dhomë, nuk është gjë fetare. Nuk ka asë një argument, e asë nuk është të pranuar. Ajo ka drejt me i dalë të gjithë njerëzve që fetarisht i lejohot me ju dalë, me najt me ta ose me bisedu me ta si që janë djemt, vlezret,
me gjallarët e saj edhe ndurët e saj, edhe nëse ndonjë komshijut i jep selam e përshëndet, dhe më thonë kam fjallin me goj, edhe e pyet se si jeni, më thonë gjërat të tjera cilat bëhen si pas limiteve dhe regullave islame, është e lejuar. Pra nuk është pa tjetër që ajo të mbyllët deri sa të kthehet vllau nga haxhi për baban tënd. Përdorimi farave të zeza nuk ka ndonjë formë të veçantë, çdo që mund t'i përdorësh, ajo është e lejuar. Lejohet nëse arrin deri te vaji, pra ti ke ble veç fara të zeza, por ban me ble edhe vajin e farave të zeza. Edhe ta përdorësh atë vaj për të pi, për ushqim etj. Etj. Ndërsa tash veç i ke ble, ato mund t'i përdorësh të hash nga një kokër 2-3, apo t'i hudhësh bukës, ta përgjigjësh me bukë, ose ta hudhësh në ushqim në gjellë, e tjerë, pra në çdo formë që mundesh, ato haj, sepse janë të dobishme dhe janë të argumentuara me sunet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra çysh mundesh haj. Pashtu me thutje të ndëruar dëgjues, me pyetje të cilat vazhdojnë të arrinë rubrikën dërgo mesazh dhe një herët përmes linjës telefonike, pra 0041 44 56 99 03. Kemi një pyetje të parë që lexojmë pra përmes rubrikës dërgo mesazh, thotë selam aleikum, i përshëndes. Dhe pyetja është, thotë fjala akik, çka i bjen, pra në gjuhën shqipe çfarë do të thotë? Dhe pyetja e dytë, nëse i fal 8 rekate namaz nata, duhet me lut çdo sejdë apo ban edhe thot mos me lut? Selam aleikum. Aleikum selam wa rahmatullah. Fjala akik në aspektin apo në kuptimin e saj fetar, ndonë të thot, pra, ky kuptim e ka mund kuptimin tjetër, akiki ndonë të thot, prerja e kurbanit për fëmin e sa po lindur apo por sa lindur, për djalin 2 kurban e për vajzën 1 kurban. Kjo në aspektin fetar, i cili është i njohur tash në për librat e apo literaturën dhe legislacionin islam. Tërsa ka dhe kuptim tjetër për fjales aqa, në aspektin gjuhësor është diçka kur i bën, kur nuk i respektan prindrit apo padrejtësi ndaj prindrëve, por arabët para islamit e kanë përdorë këtë fjalë edhe për ruajtjen e kokës edhe nxjerrjen e gjakut nga koka e fëmijëve, domthonë kur ja kanë rru kokën, ju ka dalë gjaku nga koka, edhe kësaj ja kanë lanë emrin aqiq. Mirë po, me ardhjën e islamit kuptimi i saj ka ndryshuar edhe është quajtur prerja kurbanit për fëmin akik. Ndërsa pyetja tjetër, pyetja se a duhet pa tjetër të bëj dua në çdo sejdë gjatë faljes namazit natës, apo bën edhe mos të lutem, themi se nuk është pa tjetër që të lutesh në çdo sejdë, edhe pse këshilloj ty vetën tim dhe gjithë besimtarët që të mos behemi koprac karshi lutjeve Allahut Azza wa Jall. Ti lutemi ati sepse nduart e tij është çdo gjë dhe ai është bujari, dhe nduart e tij është risku, bujaria dhe çdo gjë tjetër. Pra nëse nuk lutesh, por mjaftohesh me subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, duke thënë, atëherë të lejohet. Por nëse shton lutje, normal se do të ishte më mirë. Kështu. Vazhdojmë me tutje të ndëruar dëgjues me emisionin Pyet të Hoxhën. Musafir në studio është para Hoxhë Lulzim Susuri nga Prizreni. Do të jemi së bashku deri në orën 15:30 minuta me telefonatat e juaja dhe njëkohësisht me mesazhet e juaja. Pra 0041 44 56 99 03, dhe përmes Skype-it Radio Pendimi mund të na kontaktoni dhe të i parashtroni pyetje hoxhës. Kalojmë tek mesazhi i radhës. Thotë selam aleikum, Muharremi nga Italia. Ju përshëndes ju dhe hoxhën e nderuar, dhe thotë kam një pyetje për hoxhën e nderuar, thot për zakatin e arit të grave, kuptohet stolit, a duhet të paguhet për secilin vetë, apo kem dëgjuar se të paktën një herë në jetë të paguhet një sqarim nga hoxha e nderuar? Selam aleikum. Aleikum selam. Aleikum selam wa rahmatullah. Kjo meselë është vërtet e gjerë, ka për të folë mjaft në të. Fillimisht unë do t'ju kisha preferuar që të futeni në faqen ehlihadithi.com edhe të pyetjet përgjegjet, e keni një përgjegje për këtë pyetje të detajuar, e cila titullohet
zekati për arin e grave. Edhe përmes Google-s mund ta gjeni. Që është mënyrë të detajuar. Ka tre mendime dietarëve, njëri i cili thotë se gratë nuk kanë nevojë të japin zekat as pak për arin e tyre. Mendimi tjetër i cili thotë se duhet të japin vetëm në vitin e parë të martesës e pastaj nuk ka nevojë, dhe mendimi i tretë i cili thotë se duhet të jepet çdo vit. Shumica e dietarëve, pra gjithë secili ka argumentet e veta, pse mendimi i parë për mos dhën as pak zekat nuk ka ndonjë argument, domethënë të fortë ose argument në cilin të pushon zemra. Ndërsa mendime të tjera kanë argumentet e veta, edhe pse shumica e dietarëve apo shumica absolute e dietarëve përkrajnë mendimin se duhet dhënë çdo vjet me zekatin për arin e grave apo gratë për arin e vet. Ndërsa mendimi i cili thotë se bën me edhe, duhet me dhënë vetëm në fillim një herë, pastaj s'ka nevojë. Ky mendim i ka disa argumente, edhe këtë e mbrojnë ata dietar me faktin se nëse gruaja nuk ka shumë ar, ka pak, nuk e përdor atë për tregti, nuk e ruan atë për thesar, mirë po e shfrytëzon, domethënë nuk e lën të palon, por e shfrytëzon për zbukurim para burrit vet. Edhe është ardhë, më thanë, i vogël që nuk shtohet. Thash, shumica absolute e dietarëve mendojnë se, apo e përkrajnë mendimin se duhet me dhanë çdo vjet, epse, lusë Allah në zëgjel që nëse më gabim të më falë mua, unë e përkrajnë mendimin se gruaja nëse ka ari pakë dhe nuk e runë me kilogram, ose me gramasht madhe, por ka vetëm pak edhe nëse 3-4 vjet e jep do t'i zhduket, do t'i argjot, atër nuk ka nevoj me dhanë gjdo vit, por e jep vetëm njëherë në jetën e saj në fillim, edhe pastaj mjaftohet me këtë. Mirë po për me ma detalisht rreth kësaj edhe argumenteve të saj, letë kthehet të pyetja apo të përgjigja që e kam shkru edhe e kam është në internet në faqen e helihadithi.com. Allahu e di mas mirëti. Oshtë dhe me tutje me telefonatën e radhës. Selam aleikum, përshëndetje. Aleikum selam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kush paraqitet dhe cila është pyetja juaj për hoxhën? Po, kisha një pyetje për hoxhën. Së pari ju përshëndet me fjalën e bukur selam aleikum, stafin edhe hoxhën e nderuar. Dhe sot e pyes hoxhën një pyetje rreth bajramit. Më sa ka informuar Arabia Saudite se do të bëhet në 26-tin, mirë po ne ende nuk e dimë për shumë diaspora dhe Macedonia, Kosova, Turqia, se dhe të bëhet 25 në shumë i qatonë. Unë pa të një jetë të bëjnë një kurban të ne të qojë prej këtu për shumë një qinesën dhe të bëjnë një kurban të ne të një shveqat të shumë. Nëse të bëjnë të enjten kurban bajramin. Ha? Së duke dëmë thonë telefonata unë do prej, por besoj që ndoshta pak a shumë e keni të qartë pyetjen se çfarë dëshiroj të pyes kjo vëllah. Bismillahirrahmanirrahim. Fillimisht është pak problematike çështja e bajramit, edhe pse po duhet ta sqaroj tash që mos dëvin më pyetjen rreth asaj se kur është hoç bajram atë në atë pramtën. Pejgamberi sallallahu alejhi wasallam na ka treguar se nëse nuk shifet hona në ditën e 29, hana re nuk shifet në ditën e 29 muajit, atër plotësohet muaji, 30 dit, pastaj fillon muaj i ri. Në bazë të asaj që e përcollëm këto ditë mjetet e informimit, neve dhe gjithë hoxhallar tjerë, arritëm të kuptojmë se hana nuk është pa, edhe kështu që u plotësu muaji i 11 Dhulqa'da, 30 dit, edhe filloj muaj 12 Dhulhijja me 17, do më thonë ditën e djeshme. Kështu edhe në Arabi Saudite do tjetë dita Arafatit të ajten, kurse dita e Bajramit të premten. Se përket kurbanave, se përket Bajramit, neve presim në mënyrë zyrtare se çfarë do të bëjnë bashkësitë islame, a do të dalin me ndonjë ndryshim të datës, apo do të rrinë më thonë besnik kalendarve të cilat janë botu para një viti, si do që tjetë, mbetet në ditet në vijem që të shohim se qëfar do të veprojnë ata,
cilët janë përgjegjës për këtë çështje, pra për lajmërimin e besimtarve. Edhe mendoj se inshallah janë edhe ata nuk janë indiferent edhe janë rrjedhjet në rrjedha të ngjarjeve. Edhe mendoj për arsye se përderisa Egjipti pranon se pasi lidhet haxhi me Arabi Saudite, edhe Egjipti e merr fetva në tyne, do më thonë, edhe shikimin e hanës, atër mendoj se edhe neve duhet të pasojmë spaku në këtë bajram, të pasojmë Arabin Saudite. Kjo nese mbetet në ditët e ardhshme që të shohim. Kurse për kurbanin që pyeti ky vëlla, thotë unë kam dhënë në Kosovë, edhe tash nëse është premten dita bajramit, kështu pyetja ti ishte dhe kuptova, atër nëse ata musliman që ky jau ka dhënë, qoftë ajo shoqat, qoftë bashkë islame, qoftë person individ privat, nëse ata e bëjnë këtu bajramin të ajtën dhe prejnë ajtë ditën e ajtë, a nxihet kurban apo jo? Ne vej themi se normal nuk të nxihet kurban, po ajo nxihet sadake përgjithshme, kështu që është urtësi e personave, individve, urtësi e shoqatave, urtësi e njerëzve privat, që nëse bëhet të ajtën bajrami këtu të këneve, ata kurbanat t'i lanë për t'i prej për të premten. Pra, t'i lanë t'i presin për të premten që t'ju nëzihet kurban, për ndryshe nuk ju nëzihet kurban, edhe pse neve, do më thonë, kemi ndëgju që disa njerëz do t'i presin ditën e premte kurbanat, për arsye që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur ka pyet ai personi ja Rasulullah, thot, apo pejgamberi ju ka thonë sahabve që kush ka prej kurban para namazit bajramit, ajo është sadak, kurse kush prej mas namazit bajramit, ajo është kurban. Edhe një person ka thonë se kom prej para bajramit, e pejgamberi alayhi salatu wasalam i ka thonë prej edhe një herë, sepse ajo është sadak e përgjithshme e nuk është në emën të kurbanit. Pra, ai vëllau që pyeti mbetet që t'ju telefonoj aty në personave dhe t'ju thotë që le ta presin ditën e dytë apo ditën e premte ose ditën e shtunë, sepse kurbani nuk ka patjetër më prej ditën e parë. Lejo deri para perëndimit të diellit në ditën e 4 të bajramit. Pra kurdo që e prejnë mërënda ditëve të bajramit, është e lejuar një gjë e tillë. Allahu e din më së miri. Vazhdojmë me tutje me mesazhin e radhës. Thot selam aleikum. Dhe pyetja është, thot, nga një motër muslimane nga Gazi Baba e Shkupit, desha ta pyes hoxhën, thot, një ditë thot më ka friguar djali, dhe një djali dhe për asaj ditë nuk është mirë, kret e ka ndryshu pra jetën e tina. Thotë nuk ngon, pastaj nuk rinë serioz, dhe pak me folë thotë ja nisë me qajtë, qëfar mund të ketë këtë person. Por kemi telefonat njëherë, nuk ka drëmë telefonatën. Selam aleikum, për shëndetje. Selam aleikum. Aleikum selam. Kam një përshëndetje për hoxhën e nderuar dhe për ju, dhe gjusit e radiakën në shëllikon. Më falë pak se... Po, që nështë pite juve për hoxhën? Kam një pytje për hoxhën, edhe më jam interesu me prej një korban, po kam shtukur farë suksesin jetë, edhe nuk po mundem me vgjevë fatin e jetës. Dhe ashtë kjo, a e lejus, pa, me ndemon, diçka për këtë problem. E kemi të qartë, pyetjen e motët, përshëndesim, selamu alejkum. Falem e nderit, kalof shumire. Por, hoqë kemi telefonat që nga pret në linë, do dhe nkaldrojmë edhe këtë inshalla. Selamu alejkum, përshëndet e kush paracitet? Alejkum, selam motra nga Gjermania. Po, cila është pyetje e hoqën? Kisha një pyetje për hoqën, deshta ta di se ku do të jetë dita kurban bajramit. A të ejten apo të pëntën? Po motër, vetëm sa shëroj hoxha pak më parë, për besoj që e kënë të qatë, një vje përshëndesim e selamu aleikum. Aleikum selam. Bismillahirrahmanirrahim. Pyetja para kësa ishte rrëth kurbanit a bën me prej për me gjetë fatën e jetës. Nuk ka ndo një argument që lejohet me prej, ose që duhet me prej për gjetë fatën e jetës. Kurbani e ka këtë qëllim. Kurbani pritet për hirtë Allahut Azza wa Jalla, adhurim ndaj Zotit, derdhje e gjakut kurbanit për hir të Zotit, pra për adhurim ndaj Zotit, dhe mishi i tij shpërndahet te varfrit, te familjarët, edhe mbetet një pjesë tek vetja jote. Me këtë qëllim pritet kurbani jo për të gjetë fatin e jetës. Për të gjetë fatin e jetës janë shkaqe të tjera. Fillimisht duhet me qyr, me lyp personin adekuat, personin me cilin përshtatesh.
Pastaj nuk duhet me zgjedh shumë. Pastaj duhet me ditë gjithë se cili do më thonë vetën e ti se me kënë për shtatet. E shumë janë gjera tjera. Ose spaku do në të thotë ka disa njerëz të cilët nuk i kushtojnë nësi kësaj, rrinë do më thonë neglijent, rrinë largë interesimit për këtë punë. Kur tam interesimit jo me dalë dhe me lypë në rrugë vajza, mirë, po nëse dikush i ofronë do më thonë prej të afën vetë i hap këtë bised, ajo duhet më interesu e jo me neglijhu, do më thonë me u largu për këtyre bisedave, hajtë se ka vakt, hajtë se jam e re, po duhet të jetë jetën, pastaj kur t'i bën 30 vjetë, masane i ma mbetet pa martu u. Andaj, kurbani nuk duhet me prej me këtë qëllim, nuk lejohet një gjatë tjil, por nëse prej me prej vetëm për hirtë Allahut, kurban pra adhurim, që ti ndihmosh të varfrit, ti gëzosh të varfrit për bajram, e jo me njetë që me gjithë fatin e jetës. Lutja Allahut për fatin tënd të jetës, normal duhet t'i lutësh, të shpresosh të ai, por edhe t'i përvjelësh krahët me format lejuara, duke mos i neglizhu, duke mos zgjedh shumë, duke mos lyp diçka të veçantë, edhe kështu me ardhje, pra një mesatare me gjithë, pra arsye se çdo njeri ka dobësitë e veta, por edhe çdo njeri ka vlerat e veta. E njerëzve duhet me u shiku të mirat e jo gjithmonë vetëm anën negative. Kjo. Pyetja tjetër kësaj motre thotë: kur është bajram, e sqaruam edhe thash nuk po kam dëshirë tash ta polemizojmë, edhe gjithë se cilit ngritët, jo kjo ka mirë, e jo aj e ka mirë. Ne jo po themi se hëna është parë, do më thanë, nuk është parë ditën e markë, shtu ditën e mërkur ka qenë dita e parë, e muaj Dhulhijja, që i bije ditën e pramë të me qenë, do më thanë, bajram. Neve thash mbetemi që të shofim se çfarë do të ndërmerë bashkësia islame, edhe të shofim se, domethënë në mënyrë të organizuar si institucion edhe neve si hoxhallar çfarë do të bëjmë. Prandaj nuk po kam dëshirë që ta debatoj më shumë për arsye se neve si hoxhallar duhet të jemi larg pamës, edhe neve duhet të mos i neglizhojmë realitetet. Ne jemi duke jetuar në një vend ku njerëzit shohin, në një vend ku njerëzit kanë dritë. Ne jemi tash në Kosovë në drekë, dita është, edhe nuk duhet të mendojmë se është nata. Prandaj edhe neve si hoxhallar duhet të jemi largpamës në këto pika, mos i neglizhojmë realitetet që ndodhin nëpër botë, por të jemi realist. Andaj shpresojmë që Bashkia Islame do të ndërmarrë diçka edhe do të lajmëroj me kohë për këtë çështje. Allahu e di më së miri. Dhe vazhdojmë me tutje me telefonatën e radhës. Selam aleikum, përshëndetje. Aleikum selam, për ju dhe vëllai im dhe gjithë dëgjuesit e Radio Kaminit, po ashtu edhe për Hoxhën e nderuar. Po, vëndrua Sabre, cilë është pyetja juaj për Hoxhën? Po, nëse dikush do të ose do të jap dikujt një sasi do të thovash, e me pas gjeni person që është ma ngosht, ma i nevojshëm, saj, a i lejohet ati që të ndryshoj me mendjen. Dhe, vëndrua Sabre, nëse ka mundësi edhe njerë pyetjën e parë. Po, nëse dikush, unë për shemë zëtohëm se do t'i jap dikujt një sasi të ullash, parash. Vesh pak, edhe cakton se kujt kimi a dhonë me emën, dun do t'ja jap Hasanit kaq t'holla, po? Po, mirë. Dhe gjenë një person tjetër që është shumë a i nevojshëm saj, po, e gjenë Hysenin. Am lejohet mu të ndryshoj mendin dhe të ndihmoj ati që ka ma shumë nevoj sa i që i kumë thonë që do të kryja të funë. Pytja por, dim se për të shtyrë betimin e thyrë duhet të ushim 10 ditë të vafën. Sa është sasi e ushimit që duhet të japët këtyre 10 të vafën dhe nga të cilat loje. Dhe një pytje, pas që qyri një apus, brez pas brez dhe dhje që këto sekte dërvizhë kanë egzistuar. Dhe në vitin dhe me tani, pak është dëgjuar se në novesin e Ferit Vakopolis, në vitin 1936, themelohet organizata drita rinore. Pyetja ime konkrete është, mu më interesant të di se unë përpore nuk kam një që në Kosovë ka këso teqe tek ku egzistojnë katër organizata apo grupe të sekteve një Rafajt, dy Katerit, Sadit dhe Kijanit. Huzin dëruar,
ju pak ma konkretisht na thuni pra ne si besimtar ta din dhe ti e dargohemi këtyne si musliman ashtu të si takojnë. Pyetja e parë rreth asaj se a lejohet që ta ndroj zotimin ose nezrin që shënjofim neve në popull për fjalës arabe nedhrun që në shqipi bie zotim, a lejohet ta ndroj duke mos i ndihmu personit parë, por t'i ndihmoj personit dytë me një shumë caktuar e përmendon edhe në pyetja, të mos i ndihmoj Hasanit, po t'i ndihmoj Husenit, se po shumë atë nevojshëm. Kjo gjë lejohet ky ndryshim dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ashtu siç ka përmend në hadithin e saktë që shënon edhe Imam Buhariu me sa më kujtohet, thotë se un kur e shoh një punë, edhe pse jam zotuar dhe kam dhënë pra besën, kur e shoh një punë që është më e mirë se sa ajo që un jam zotuar për ta, un e ndryshoj zotimin tim, pastaj e shpaguaj, pra domethënë atë zotim. Dhënia e ushqimit, se çfarë ushqimi t'i japim kur e prishim zotimin të varfërve ose sa t'i japim, normal në islam është rregull i përgjithshëm kur përmendet dhënia e ushqimit të varfërve, në çdo lëmi është për qëllim domethënë ushqimi me një drek ose me një dark, siç është edhe te Ramazani. Një drek, një ushqim normal, po tham unë në Kosovë me 2 euro e ushqen një varfër, një ushqim normal, nuk po tham një ushqim të mirë, se ushqimi i mirë që kanë edhe deri në 200 euro. Mirë, po me 2 euro, eventualisht 3 euro, mund të ushqen një të varfër, por nuk lejohet që t'ja japësh të holla, përveç nëse ke besim të aj, që të holla tua nuk i kesh përdor, i thua, vëllajnë dërum, pra ati të varfërit, merri këto të holla, edhe shko në qebaptore, për shambull, ose në gjeltore, edhe haje një drejk prej meje. Edhe ai nëse e bën një gjë të tillë, pra ti s'ki vakt me shku me ta deri në gjeltore, atëherë ja jep të hollat edhe ai shkon han ushqim. Përndryshe, nëse nuk je i bindur 100% se apo i çon që tërkon apo po han ushqim, atëherë nuk lejohet t'i japësh të holla, por patjetër duhet t'i japësh ushqim. Lejohet që edhe të shkosh ta paguash gjellën për 10 ditë për atë varfër, edhe ti thua ti personit pronarit lokalit që 10 dit vjen filani han këtë ushqim, unë po ja paguj, ti ja qet gjdo dit deri sa ta kryn atë 10 ditëshin. Pra ushqimi është normal, ashtu sa mund të ngopet një person, një individ. Se për këtë sekteve të dërveshve, ndërum vëlla musliman, sekte të dërveshve ti ke ndëgju, do më thonë, me sa kuptova unë vorën për ta, dhe në vitet të dhejta, që në ka themelu një shoqatësi, nëse muj me thane dhe pas ka loj sekte, neve du të kesh parasysh tje dhe të gjithë dëgjuesit se në Kosovë thuaj se veprojnë të gjitha sektet e dërveshve apo rafidave edhe apo ndryshe të shijave. Fjala shija dhe me thonë aj që e dënë diken, kurse rafida aj cilje ka muhu të vërtetën. Pra ndaj shijat kanë dëshime ju thonë shija. Shija, se ata i thojnë vetës nahnu shijat Ali, ne jemi ata që e duam Aliun. E në fakt ata janë humur rafida, ata janë mohuesit e të vërtetës. Prandaj ata shumë sikletohen, nuk e duan hiç emrin rafida, që neve dërvesh ju themi këtu të ne, por e duan shumë emrin shia. Mo ashtu njajtë si kurse shkijet. Shkijeve me ju thonë serb, ata gëzohen. Edhe mirë po me ju thonë shkije, ata i dhënohen. Edhe fjala shkije është për fjales arabe, këtë ndoshta popullë nuk e ka ditë, për fjales sheki, fjales sheki është i keq, i poshtër. Dhe më thonë, Allahu Azza wa Jalla përmend këtë fjalë për njerin, dhe më thonë që është më i keqi, që është largë zotit, që është zullumqar, që është i padrejt, që ka çdo të keqe në vetën e ti, a i quhet sheki, pra fjales shki. Andaj, edhe rafidat, që ata shijat, e urejnë fjalën rafida, që shë urejnë shkijet, fjalën shka. Me dhonë apeloj të njerëzit që, më thonë, ti kenë parasysh të gjera dhe mos të harojnë, edhe shumë mos të shiten të meqëm edhe filozofë edhe shumë disa shqiptarë dhe më thonë patriota në thojza që kanë fillu me i qujtë shkijet sërbë, shkaut do të me alonë emnin shka, që kur t'inglojnë vesh me t'avra edhe veshin, edhe me udit dhe më thonë se kush është aj. Andaj, sektet e dërveshve e kanë ekzistuar dhe vazhdojnë të ekzistojnë, nuk kanë ndonjë davet të madh përveç domethënë aty këtu individ, të cilët alhamdulillah nuk mund të bëjnë asgjë për arsye se ignoranca
i ka mbulu edhe është në kulminacion, devimi tyre gjithashtu është në kulminacion, neve duhet jemi larkpam se duhet të kemi sa ma shumë, si them, syqelsi edhe ledzim rreth sekteve ose rreth besimit të tyre, nuk po tham në mënyrë të këtu të detajuar që t'i studiojmë, mirë po spaku që t'i njohim edhe të dim t'i dalojmë ata, lu Zotin Azvel që edhe ata t'i uzojnë rrugën e drejt t'u ahap sute zemrës edhe sute balët që ta kuptojnë të vërtetën edhe ta pasojnë dhe ta kuptojnë gjithashtu të pa vërtetën dhe të largohen prej saj. Prej saj nuk kam diçka ma shumë, por ekziston një libër, disa bindje të shedve në gjuhën shqipe për këtyr, ndoshta në për librari ose dikun aty këtu poshtë lart falas mund ta gjeni, sepse ajo libër është shkep falas, është përnda, do të ishte mirë ta lexoni, por mund ta gjeni ndoshta edhe në Google, të lëpni domethënë ta shënoni disa bindje të shedve me përkthyes hoxhën e nderuar Bahri Curin, Allahu e rujt atë edhe gjithë hoxhallar tjerë, pra do ta gjeni ma mërmendje edhe online në internet, edhe do të përfitoni prej saj. Pra lexoni edhe përmes internetit rreth këtyre sekteve, Allahu na rujt prej tyre. Po. Allahu shpëlbof të gjendruani, vazhdojmë telefonatën e radhës, duke përshëndetur me selam alejkum. Selam alejkum. Alejkum selam. Jam një motër muslimane, kam një pyetje. Po. Cila është pyetja juaj? Deshta me pyet hoxhën, çfarë duhet më sjellë një njeri kur të fundon me fjalë kthia në sy dikujt na sillet keqe? A ka mundësi dhe ma sqaru pas? Po, kemi të qartë pyetjen motër, selam aleikum dhe përshëndetje. Selam aleikum, Allah është për blikë. Selam aleikum. Dhe hoxhë, kemi telefonat që tjetër që na prajtë në linjë, selam aleikum, përshëndetje. Selam aleikum, Allah. Aleikum, selam, Allah, kush përrasitë dhe cilë në shpytje juaj për hoxhën? Salihut, a nga zikra, Allah. Salihut, sa përshëndetje, Allah, ndëruar salit, cilë në shpytje juaj për hoxhën? Po, të dhe pyetë hoxhën e ndëruam për një fjallë habesh. Nëse i ndoshta ka spigun dhe njerë, po në sekundë gju, që ka mundësi se këtu apër ku jem në qytetin të është një gjami, po thjene si habesh. Dhe të një këshilë ose një spigin të kësaj fjallë, të këtia, po sekta, po qësa është e kjartë për hoqëm. Po, dhe ndëruar, salit, përshëndes me Allah të shpërblev që të... Edhe një përshëndes shumë ju, edhe si në mos hoqëm ndëruar e përshëndes shumë. Allah i shpërblev të një ratë e Selamu alaikum, Allah. Aleikum, selam, Allah, ndëruar. Salih, kalujme edhe tek një telefonat, hoqë ndëruar, do të inkadrojmë, inshallah. Selamu alaikum, apo se duke të dështoj, pra vazhdo me përgjigjet, inshallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ajo motra, qenë ka në siklet, kur njerëzit përqeshin para të tjere, fillimisht përqeshja është ndaluar në islam me gjithë se cilin njeri. Nuk lejohet, subhanallah, as përqeshja kafshve. Nuk lejohet me bën shako as me kafshë, as me qenin, as me macën, as me lopën, as me viqin. Nuk lejohet gjithashtu as me qafirin. Përqeshet ku e kam qëllimin dhe më thonë që ta shen rrugë dhe të bën hajgare, të ta përqesh ata, ta përbuz ata, ta nënshman, as njeri nuk lejohet. Aq më tepër muslimanin, aq më tepër familjarin tënd, aq më tepër nëse më pyetje nana, ose vëllau, ose baba, ose motra, ose fëmia. Andaj, në këto raste duhet që nuk po të përmendin ndonjë rregull të përgjithshëm, mirë po gjithë secili duhet veproj sipas situatës edhe momentit. Është mirë që ndonjë libër ose ndonjë ligjëratë e cila flet për nënçmimin e përqeshjes edhe ndalimin e saj, atëherë është mirë që t'ia mundësosh që ta dëgjojë person. Nëse nuk është i asaj kategorie që pranon, atëherë duhet të ndërhysh përmes njerëzve të caktuar tek të cilët ai ka besim. Pra ti të rëgësh një antari tjetër të familje se unë nuk jam e knaqër me përqeshjet e filanit, edhe kështu të ndalët aje dhe ta diskutoj këtë qështjet të përqeshjes. Ose nëse ti mendon se të ullurit sistemin eve në katër syë edhe biseda do të ndikoj pozitivisht, vepra, ullë dhe thuj pse ti përqesh, qëfar ke vrej të unë cilat jenë gabimet e mija të regomi që unë të përmirësohme dhe ti mos të përqeshesh. Pra më thonë, ta gjesh një formë e cila mund të jetë fryt dhënëse me atë përqeshës, por parimisht le ta di edhe ai edhe le t'i friksohet Zotit e këshilloj nga këtu që t'i friksohet Allahut Azhgjel dhe le ta di se në ditën e gjykimit përqeshësi do të përqeshet, përqeshësi do të përqeshet, andaj le të ketë kujdes gjithë se cili se qfar po mbjell me fjalët e tia. Kjo do t'jetë një këshillë përgjithshme. Se përket sektit Habeshi, themi se ajo është sekt i devijum
edhe ata që pasojnë ata edhe që besojnë ata, ata domethënë veprat e tyre ose ata janë në kufër. Dhe nuk lejohet këshilloj gjithë besimtarët që mos të shkojnë nëpër xhamitë e tyre, mos të rrinë me ta, mos shoqërohen, as mos t'i dëgjojnë as ligjërata, as këshilla, as gjë nga ta. Ai është sekt i devijuar, sekt i vonshëm, i themeluar do të thotë nëpër botën islame, pastaj i përhapur edhe mas shumë të që ka gjithë, domethënë vend nëpër vendet evropiane dhe në Amerikë, e jo në botën islame, aq sa ka gjithë jashtë saj. Andaj kisha shilu të i vla dhe gjithë muslimanve që prej ahbashve, si ahbash, si habeshi, të njëjtë janë se personi u dhejtë si tyre ka qenë nga ky shtetë, dhe më thonë nga Etiopia sëtme, edhe prandaj i ka mbet habeshi se për para shujt habesh ky vend, pra Etiopia, andaj ju kisha shilu që të largohoni dhe të mos shkoni se mund t'ju devjojnë edhe juve dhe falja mas imamit të tyre është ndaluar dhe nuk bëhet kabul. Prandaj largohuni gjithsesi prej tyre pa kurfar dyshimi dhe pa mos rrini me asnjë lloj arsye. Allahu di më së mirti. Vazhdojmë me tutje me telefonatën e radhës. Selam aleikum, përshëndetje. Aleikum selam, ju përshëndes nga Macedonia dhe kam një pyetje për hoxhën. Cila është pyetja? Disa me ditë në cilin ditë është më mirë me prej kurbanin? Në cilin ditë duhet me prej kurbanin? Dhe në sartez duhet me damisin e kurbanit. Dhe a e pashte pranu kurbanin, nëse nuk e e të damisin e kurbanit, për mamë për vete. E kemi të qartë, përshëndetje dhe selamu alaikum. Alaikum selamu alaikum, Allah i bereketu. Kurbanin, thash, duhet me prej ose ditën e parë, bajramit, ose ditën e dytë, tretën, ose edhe ditën e katër, deri në perëndimin e diellit. Pra në ditët e bajramit kurdo që e prej nuk ka problem, por zakonisht është më e përhapur dhe më e preferuar dita e parë për faktin se e shkep të varfrit edhe i gzan të varfrit, gjithashtu edhe vetë përgatit një ushqim me pra një gjell me mishin e kurbanit tend. Andaj nëse mundesh ta bësh ditën e parë, alhamdulillah, nëse jo e bën ditën e dytë e me radhë. Mishin duhet ta shpërndajmë sipas mundësive. Zakonisht ajo treshja është si lloj forme më e mirë e shpërndarjes, pra një pjesë për të varfër, një pjesë për të afërm, edhe nëse nuk janë të varfër, edhe një pjesë për vete. Por a lejohet që të ndërhyjmë në këtë treshe? Pra mendon dikush se duhet patjetër këtë treshe me kilogram, edhe me miligram ose më thon ta ndajmë, neve themi se nuk është patjetër. Por nëse dëvarfrit kanë ma shumë nevoj, ju jep ma shumë dëvarfrëve, ose mund t'ja japisht të gjithën. Por është sunet, spaku një vakt, një kohë, një gjus kilogrami, ose një kilogram me majt për veti, që me ban një gjell prej qati mishit kurbanit tënë. Nëse komshit nuk kanë nevoj, të afërmit tu nuk kanë nevoj, edhe ata kanë prej kurbanit dhe shkepin, atër qëja o pjesën e tyre, qëja dëvarfrëve. Mirë pa. Ta shkallem të pyetja tjetër, ajo që në fund të than nga kjo motër, a lejot edhe a bat kabul nëse kurbanin e mba njeri ju për vete. Themi kështu, nëse i ka kushtet e mira, nuk lejot që ta mbaj për vete. Mirë po nëse i ka kushtet e dobeta, fëmijët e ti, familja ti është e madhe, të ardhrat janë të vogla, dhe menzi ka arrit që ti të bëj ato të holla për të prej kurban, edhe fëmijët e vetë që një vetë nuk kanë shti, as një copë mishi në gojë, pro s'kan pas me hangër mesh. Edhe ta shukarë mundësia për mes një kurbani pak me shiju mishin. Themi, pra nëse i ka kushtet e dopta, lejohet që ta mbaj për vete. Lejohet që ta mbaj për vete dhe kjo, si pas thash kushteve, nuk ja humbë shpërblimin se sadakaja më mire besimtarit është sadakaja që e jepë familjes ti kur ata kanë nevojë. Andaj them se lejohet me mbajt për vete nëse kushtet janë ekstreme dhe nevoja është e madhe. Mirë po nëse ka mundësi të prej kurban tjetër, ka mundësi të blej edhe lop për të prej për dimër, ose ka në frizin e ti, ka mish etjera, atër nuk është arsyshme, nuk është e hishme spaku edhe nuk është e lejuar që të mbaj për vete tër mishin e kurbanit. Allahu din më smirti. Vazhdojmë me tutje, duke inkuadruar telefonatën e radhës. Selam aleikum, kush paraqitet? Aleikum selam, një motër nga Gjermania. E kam një pyetje për hoxhën. Po.
Unë kam vendosë me përë në kurban i shalla, edhe desha me dërru të hulla të vjerëja në Kosovë. Ha? Po pyke ashtë kështo, unë e kam dash përshama njëtën e dhe ndotin njëtën tem. Po nëse ata nuk thojnë përshama që kërë kurban është për e që ki njëri për jetë zotit, a pranohet kja se më fedi, ata më doket vizë bërën bismillah, Allah e të bërë dhe prejnë. Po, kemi të qartë pyetjen, njëve përshëndesim e selamu alejkum. Aleikum selam. Dhe kemi telefonat tjetër që nga prejtë në linë telefonike, në kuadrojmë, selamu alejkum, përshëndetje. Aleikum selam. U përshëndet juve dhe ditë në që i matë, ku janë përshëndet hoqën. Po, cilë është pyetja juaj? Përshëndetëm e të mira. Pyetja ime është, unë kam ledu halali dhe haramin islam para 6 viteve, por nuk kam hasë se a bëmë të mil të asirje nënën e vetë mami. Pyetje parë. E dita, a prishet namazin nëse ti qanë në namaz? Po. Shembu. Po kemi të qartë. Më ka hasë para një javë. Një javë, kur kam bërë të netët, pasaj, kur i kam fillu fartët, me fillimin Allah, hekber, kam fillu qaj, dheri sa kam mbaru, kam qaj, a më shprish namazin, a më shprish abdes. Po kemi të qartë, Allah ishë përblef që telefonuat dhe bëtë pjesë i këti emisioni, përshëndesim e selam aleikum. Aleikum selam. Bismillahirrahmanirrahim. Mas pari kërkoj halal për asaj motrës nga Gazibaba që ka shkrua, po pyetja që ke shkrume, dua t'i përgjigjem, dëvant që për ndryshimet të foshnja asaj, që i shef dhe më thonë ndryshimet për arsye se është friksu me sa mbajta mendon, edhe ka tash cilë tjera edhe qane kështu me radhë, unë do t'i kisha thonë se nuk mund të them as ka ndonjë, ka diçka apo s'ka, pa pas detaje më të mëdha, mirë po, përderisa jeni nga Zibabe dhe keni hoxhallar, do të kisha këshillu që të konsultosh me ndonjë hoxh i cili merret me rukje, me Ismail Aslanin, me sa më kujtohet për momentin, nëse merret akoma me rukje, e keni në Gazibabe aty, ashtu janë edhe hoxhallar të tjerë, konsulto me ta, edhe bisedo me ta dhe le ta shohin fëmijën, le ta afrohet fëmia domethënë të ta, me pasë, ndoshta ka nevojë për ndonjë lexim të Kuranit, apo ndoshta edhe nuk ka nevojë, por vetëm janë streset të qastit të cilat qetësohen me kalimin e kohës. Pra, kyre ndonjë hoxha aty dhe konsulto më detajisht edhe le të shkon djali tek ata hoxhallart, ta shohin se çka është e arsyeshme me vepru me ta. Pyetja thotë, unë i dërgoj në Kosovë vjehrive të hollat edhe ata prejnë kurban, tash nëse ata nuk e bëjnë jetë për mua, a më pranohet kurbani apo jo, themi se ty të pranohet gjithsesi bi idhnillah, do më thonë kjo nuk është shkak për mëse me të pranu, e pasaj shkak që tjera, a e ki për irtë Allah, të mbecin mes te dhe Zotit, edhe të dije gjithse cili besimtar, tash mas jemi në rastin e kurbanit, gjithse cili le ta din se në momentin ti që jep të hollat në vendin adekuat, të njerëzit e besushem, ti shpërblimin e ke taman, edhe nuk ke nevoj më të hulumtash se apo mbohet kabul, a ka prej, a se ka prej, ku e qajt e ke qajt, a e ke dhenë për hirtë Zotit, mëse ki gajle se Zotit nga ana jote e ke kry, pasaj e mbetën për gjithsin e tyre, kështu që vjerria, folën diqka, pas folën diqka, mjaftën që thojnë ata bismillah, Allahu Ekber, kurban e ytë, për ty bëhat taman, në këtë pik, pra bëhat taman, andaj mëse ke dertë, a flasin diçka, a bëjnë një jetë për ty apo jo, se Allahu xhalleshanuhu është i ditur për çdo gjë. Andaj e di Zoti se për kënd është prej ai kurban edhe për kënd e ke bën ti një jetë. Pyetja tjetër, a lejohet me thirr nanën mami? Panimisht kjo është përgjasim me çafirt, nuk po them se është ndaluar për arsye se është prapa shumë në popull sa ka filluar të bëhet traditë e muslimanëve, mirë, po unë nuk do ta kisha preferuar. Unë spaku e shoh me kruh. Jo të pëlqyme, domethën fjalën mami. Për arsye se ekziston fjala nën, dhe fjala nën nuk e zaventson asnjë fjalë tjetër, dhe unë do të kisha këshilluar të gjitha nanat që të mësojnë fëmijët e tyre, me ju thon nën e jo mami, për arsye se kjo fjalë është përmendur edhe në Kur'an, edhe e ka hijeshinë e vet, edhe me të mbushet goja plot. Pra kur i thu nën, mbushet goja plot, ndërsa me fjalë të tjera janë më shumë stile të domethën moderne, lasdrim lëkut, ku e di qka, edhe pse nuk po muj me thonë se është haram ose ndalume, por nëse ka mundësi nënat të mësojnë fëmijët e tyre me thirë nën, e pra nuk e shoh fort të heshme edhe të pëlqyme fjalën mami, përderi sa ekziston fjala nën, edhe kombëtarisht është më pranume, por para kësaj edhe fetarisht Allahu Xhelle Xhelaluhu kur ka përmend, do të thonë nënat i ka përmend
Isës a.s. e nana tjera në Kur'an kur i ka përmend, nanën e Musës e tjera e ka përmend me fjallën nan. A prishën namazi duke qa në të, të qarit në namaz djetarë të ndojnë në dy grupe, të qarit në namaz nga besimi në Zotin dhe nga dashuria dhe mon nga imani, kjo nuk e prish namazin për kundrazi e në req. Për kundrazi kjo dhe më thone hjeshen namazin edhe ka shpërblimi më të mëdhaja besimtari, nëse arrin që të qaj në namaz e të mjerët neve që zemrat tone e në bërë gurë dhe nuk qajmë, nuk derdhim lotë për hirtë Allahu të zëvëgjel, ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sahabët, djetarët e selefit, pra gjeneratat e para dhe të hershmet mira, muslimanve ata kanë qajë në namaz. Bile prej tyre ka pas që nga fillimi dhe në fund i ka shku namazi duke qajt, të tjerë ka pas që derin mëngjes kanë qajt pra në namaz. Kjo është loj pari të qarit. Mirë po, loj dyti të qarit është të qarit jo për shkak të namazit, po për ndonjë shkak të jashtëm. Për shembull, dikujt i ka vdek baba, edhe kur hyn namazi kujtohet baba. I kujtohet baba dhe fillon me qajt për dhimbtës për babën. Në këtë rast ai nuk ka shpërblim për këtë të qarë dhe kjo spaku është mekruh, nuk është e pëlqyer, ku edhe disa dietar kanë kritikuar njerëzit e tillë që mund t'i nxjerrë edhe nga namazi kjo lloj e qare. Por neve nuk po shkojmë deri aty në natë, domthonë në skaj, por themi spaku është e papëlqyer dhe duhet besimtarit mundohet që ta largoj të qarët që vjen për ndonjë shkak të jashtëm. Pra i ka dek baba, i kujtohet namaz dhe tash fillon me qajt nga dhimbja për babën edhe nga malli për ta. Kjo nuk lejohet. Por të qaret nga besimi, nga dashuria për Allahun, nga dëshira për me hynë xhenet, nga friga e xhenemit edhe gjunaheve, kjo është pjesë e namazit edhe e shton shpërblimin, por nuk e pakson as pak. Allahu e din më së mirti. Radio Pendimi, radio e cila u aqetson zemrat. 24 orë me ju dhe pranjush. Radio Pendimi. Emisioni Pyet e Hoxhën. Emisioni Pyet e Hoxhën. Çdo të njëjtë nga ora 14 drejt pas drejtë nga studio numër 3. Emisioni Pyet e Hoxhën. Hoxhëllar të ndryshëm nga treva tona shqiptare. Emisioni Pyet e Hoxhën. Emisioni është i drejtë për drejtë dhe kontaktuat 0041 44 56 99 03. Emisioni Pyet e Hoxhën. Radio Pendimi. Radio e cila u aqetson zemrat. 24 orë me ju dhe pranjush. Radio Pendimi. يشملنا يا راحمنا أنت الله عملت بعفوك من نالك كفاه الإثم بدنياه وغفرت إلهي آثاما يمشيه تبكي عيناه عملت بعفوك من نالك كفاه الإثم بدنياه وغفرت إلهي آثاما لمسيء تبكي عيناه عيناه يا بارئ من يرجى ويرى تفريط زمان عشناه فدم يا رب على قلب قد تاب سحائب تغشاه يا بارئ من يرجى ويرى تفريط زمان عشناه فدم يا رب على قلب قد تاب سحائب تغشاه وانشر من جودك مرحمة في كرب طال وعلاه وانشر من Të ndërruar dëgjues të Radio Pendimit, pra kemi hyrë tani në pjesën e dytë të emisionit Pyetje dhe Përgjigje, apo të titulluar pra emisioni Pyet e Hoxhën, çdo të njëjtën nga ora 14 deri në orën 15:30 minuta drejt për së drejti nga studio numër 3 e Radio Pendimit në Prizren.
Pra edhe me tutje 0041 44 56 9903. Dhe po ashtu pra përmes Skype-it Radio Pendimin, ndërsa rubrika dërgo mesazhe është mbyllur për arsye se ka një numër të madh të mesazheve dhe koha nuk na mjafton, pra që të i përgjigjemi të gjitha këtyreve. Pra kemi gjithsejt edhe 30 minuta kohë dhe dispozicion për qenë së bashku me hoxhën tonë të ndruar, pra musafir në Radio Pendim, hoxhë Lulzim Sosuri. Kalojmë tek telefonata radhës pa humbur kohë, përshëndesim me selam aleikum dhe kush paraqitet? Aleikum selam, një motër për Zvitrë, do dishtë e me zbo një të pitje për hoxhën. Por dronit, cilët e në to? Por a pitje është se ole kam të gju se marimongët mas dite është haram të fshinjen, po nëse dikon t'i punon e kipa tjetër duhet marimongët mu fshinjë mas dite. A je gjuna kjore nëse i fshinjë? Edhe dita pitje une dhe gjuva pak më pora se mami nuk ashtë e livdush me fort mu mi sirë fmint, po... Babi ta mund ato ashtë e livdushme, ose ashtë gjunaqarë nësë i thirën edhe babin babi, ose bab duhet me e thirë. Po më të rëkemi të qartë pytjen, e të përshëndesim e selam aleikum. Aleikum, selam vërametullat. Dhe po humë bërko këllëm edhe tek një linë telefonike tjetër radhës, selam aleikum përshëndetje. Selam aleikum. Aleikum, selam, kush paraqitet? Paraqitet Sejdini nga Gjermania. Po vlendëruar, cilën është pyetja juaj për hoxhën? Pyetja ime ishte, duhet ta pyes hoxhën, si ka qenë namazi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me tekbira? Po, kemi të çfarë. Do të më faleminderit shumë. Allahu shpërblet. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. A lejohet fshirja marimongave pas dite? Po, lejohet si para dite, si pas dite, nuk ka kur far problemi edhe nuk ka kur far argumente. Krijesat, gjallesat, Allahut në përgjithësi nuk është mirë me mbyt, mirë po është e lejuar që të largohen, por lejohet mbytja atëherë kur shehet dëm edhe nuk ke zgjidhje tjetër përveç se duke i mbyt. Mirë po, në pyetjen e kësaj motre, mas dita lejohet apo jo, këtë janë beslytni të mendosh se mas dite nuk lejohet e para dite lejohet. Pra lejohet si para dite, si pas dite që ti largosh ato rjetat e marimangave nga shtëpia apo kudo që jetë ti. Pra nuk ka kur far probleme. Pyetja tjetër pastaj thot babi a lejohet, të çështja babi edhe bab nuk ka ndonjë dallim të madh sepse bab edhe babi janë të njëjta shkronja, vetëm të zgjatja e zërit është pak më, do të ishte më burrore bab se sa babi, por nuk mund të them se nuk është e lejuar edhe fjala babi, ndërsa te mami edhe nën kanë dallime edhe fjalë tërësisht, andaj të kjo do të thon janë pak më rigoroz te fjala nën edhe mami se sa te fjala bab edhe babi. Edhe pse zakonisht fëmijët kur janë të vegjël e përdorin fjalën babi, pastaj kur fillojnë të rriten pak bëhen më serioz edhe përdorin fjalën bab më shumë se sa fjalën babi. Si ishte namazi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me tekbira apo pa tekbira? Ne vetëm se Resulullah sallallahu alaihi wasallam është fal ashtu siç është transmetuar në për hadithet e tija, pra në për hadithet e sakta, ato mund t'i gjeni në mënyrë të detajuar fillimisht në për librat domane haditheve siç është Buhariu, Muslimi e tjerë, mirë po ju preferoj edhe në blerjen e librit Forma namazit të Sheikh Albanit, të hoxhës së nderuar, hoxhës madh, dietarit të shekullit edhe muhadithit të kohës, e cilë e ka shku këtë liber edhe i ka marrë vitet e tëra kohë, në të cilën argumentan edhe të regon se si është falë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pra nëse dojmë të falmi, ose nëse pyet se si është falë Resulullah, me tekbira apo jo, neve themi po është falë me tekbiret, pastaj është çështje tjetër, a lejohet mu falë pa tekbire, edhe a pranohet namazi pa tekbire, themi se pranohet pa tekbire, mirë po është lënje e një vlere më të madhe, kurse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është falë me tekbir dhe nuk ka kur far argumenti se është falë pa tekbir, argument po thamë të konsiderueshëm, argument të sakt, sepse fjale dhe lafe terin saba muj me gjithë, mirë po argumente nuk ka. Thash pastaj a pranohet namazi pa tekbire, themi se pranohet, por është lënia një vlere pak më të madhe, Allahu na udhëzoft në pasimin e sunetit pejgamberi sallallahu taala alaihi wasallam. Vazhdojmë me tutje të ndërruar dëgjues me mesazhin apo kemi telefonatën e radhës, po u mbarkojmë kuadrojmë. Selam aleikum, përshëndetje, kush paraqitet? Aleikum selam. Përshëndetje, një motër nga Italia. Po, cilën është pyetja juaj për hoxhën?
dhe shëtë me pritu hoqen, emi një rabin. Rabia, po? Rabin. Rabej. Rabin. Rabina, po? Po, rabin. Emi në maskullore. Po, kemi në konë qartë, emri rabin, fa do në thotë, neve i përshëndesim, e selam aleikum. Aleikum, selam. Kemi telefonatën tjetër të radhës, selam aleikum, përshëndet, dhe kush paraqitet? Aleikum, selam, përshëndet një motër muslimane nga Franca. Cila është të pikëm e për hodën e nderuar. Vlau jemi nuk flet me mora të një 6 muaj, jam shumë në halë të madhë, unë fali namaz, jam shumë e mërzikshme. Po tuk nga se së mbohet ka bull namazi, të lutë nga një këshion që ofse ka mundësi hodja. Dhe kam një kujshike këtu afër që tërpiti është, është franceze, gjdo deti qoj me hongër, atë vetë për Riza Lilaja, kom gjuna apo ja? Po më të rëkemi të qartë pytjet, përshëndesim. Elam aleikum, Allah ju shpërblef. Bismillahirrahmanirrahim. Fjala rabin nuk këndë një kuptim arab, ittekhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah, përveç në surën Tawbe Allahu Azza wa Jall ja ka përmend për të krishtarët dhe çifutët se i kanë marrë udhëhecit e tyre, i kanë marrë për zotën vend Allahut Azza wa Jall, pra kur ata ju kanë leju diçka, këta kanë leju, kur ju kanë ndaluar ata diçka, këta janë largu prej saj. E fjala rabin nga ky aspekt, nga ky kënd, quhen domethënë prinsat e çifutëve, rabin quhen prisat e qefotve, mirë po ndo një kuptim tjetër shqip apo anglisht unë nuk di, mirë po si hoxh ose imam që është për musliman, për udhecat e muslimanve, rabin quhen domethënë ata prisat fetar të jahudive, Allahu e din mas mirti. Pyetja tjetër vëllai thot nuk flet me mua që 6 muaj çat baj, fillimisht duhet ta shikosh problemin në esencë se kush është gabim, pse nuk flet ai me ty, a ti e fajtor apo ai. Nëse e gjanë pasaj fajen, shikoje se si mund të regulosh fajen, dhe më thonë, nëse e shesë se ti ke hynë hak për shemëll, atër shko edhe këtheja të drejtën hakin apo lypi halal vlad. Por nëse mendon se aj ka hak të ti, aj ka hynë hak, mund do t'ja falesh. Nëse ja falë dhe dëbësh mirë, fafu wasfahu, falni dhe përshëndet një tjerë, dhe më thonë, kapni ngryk e në këtë rast vlaun, të lejot një gjë t'il, edhe përqafoj, dhe më thonë, edhe falja, edhe dhe më thonë halashtisu me ta. Mirë po nësaj gjithsesi nuk pranon, ti mundohet të gjitha sebepet halal me ishpizu, por nësaj prap nuk pranon me upajtu, atër ti nuk ki gjëna dhe namazu ju të ashti sakt më stanin heq për ata. Pra dhe më thonë neve me zërë nuk mujmë me shti kërkan gjenet, as nuk mujmë me shti kërkan me upajtu. Ti merë sebepet për me upajtu, nësaj arrin dhe vjan dheri të këzbutja mirë, nëse jo, ti ke kry obligimin ka qiti. Dhenja ushqim kumshijut, qofta edhe qafir, është e lejuar. Është e lejuar, bile është edhe e preferuar. Andaj vazhdo t'i apush ushqim, nuk ka problem një gjë t'il, shpresoj të Allahu Azza wa Jall që të shpërblesh për këtë gjë, ai për vete, ti për vete. Ti e tregon islamin tënd, ti e tregon edukatën që ta ka mësu dinit, por do të kisha thonë nëse ke mundësi ndonjëherë në mënyrë qoftë edhe indirekte ndonjë fjalë për islam t'ia flasësh, do të ishte mirë, mirë po, jo me kuptuaj se ti tash po ja kujzon ushqimin me pranimin e islamit. Domethënë, me mendu ajo plak ose kushdo koftë që unë ty t'jap nëse ti bëhesh muslimane. Jo, ti e ke domethënë sevapin tënd u bë apo s'u bë, domethënë ke sevapin e ushqimit. Por nëse ajo bëhet muslimane, atëherë do ta kesh edhe sevapin e udhëzimit. Por thash se duhet të dal nga dal ti japësh ndonjë isharet, ndonjë fjalë, ndonjë këshill që ka të bëjë me islamin. Vazhdo ti japësh ushqim, lutë Allahun të gjithë që ta shtojë rrezikun dhe bereqetin edhe për shkak të kësaj sadake, truaj nga të këqija ty dhe familjen tënde. Allahu e din më së miri. Vazhdojmë të nderuar dëgjues edhe me dy telefonatat e fundit për këtë emision. Selam aleikum. Selam aleikum, kush paraqitet? Aleikum selam wa rahmatullahi wa barakatuh. Të nderuar, mos na doni, mos na dëgjoni përmes radios, por vetëm përmes telefonit komunikoni me neve. Të nderuar, së duket pra na dëgjon përmes kompjuterit, atëherë nuk mund të zhvillojmë bisedë, kalojmë tek telefonata tjetër. Selam aleikum, përshëndetje. Aleikum selam. Ne jam një motër muslimane. Po cilën shpëtimi? Ja, më jep me fat para burrit. Edhe një herë pyetën se ka mundësi?
Alejot më falë para borit. Alejot më falë në mozin para borit, apo? Për tash borit gjatë vëmë, alejot më falë dëmës, para ti. Po, kemi qartë, selamu alejkum për shëndetje. Alejkum. Këllëm të këtë telefonat atjetër, selamu alejkum për shëndetje. Alejkum, selamu alejkum, ndërona falëni për pasë për mërëpërjet. Cina është për juve në ndëruar? Për shëndetë shkoshë në ndëruar, me selamu alejkum. Me pyetjen e fundit asaj mund të që bëmi për që nuk flet në vllajnëve të pashtu dhe që ta di edhe unë edhe shumë mirë që ku hoxha se nuk flet me një vla musliman edhe pse i kom kërkuar që tre herët falje për hatër të Allahut jemi me namaz të dy, takomi në gjami të dy elhamdulillah, mirë po nuk bindet kom lezu gjatë të reditve se hadithi për kamberi së Allahu a.s. ku njeri ju nuk folën për shumë me vlaun e vetë musliman nuk pranohen namazet, haxhilloku, agjinimet, shumë ato mirë po si është gjendja e dy muslimanëve nëse nuk flasin njënë me qëtët e pse i kom kërkuar halallok për shumë nuk i kom li ndër hak në fjallë shumë si gjithmonë si i kanë shqiptarët thartë, të thash sa bëj halal në dynja dhe ta komi a mundet pak ma hotësisht hoxha nëse ka mundësisht të më mbrengos shumë kjo pa, ka që 4 vite shumë o 5 ti edhe tek hoxhaj shumë halal i qovë për shumë edhe zotë i ashtot dijen edhe e shpërblet me të minat e dynjate dhe ahiretit me qeneti për dhavu si shala shala, Allah e shpërblet edhe ju që të vërnuati ditë në mirë pra të ndrua dëgjuhës nga kjo moment mos e telefononi për asyje se ka një numër të madhe të mesajëve andaj du t'i japim hapsir edhe mesajëve të shumëta që kanë arritur. Allah është për bledh, pra nga ky moment dhe mos në telefononi, po njashtu edhe mos dërgoni me mesajë, sepse nuk në mjaftën koha. Bismillahirrahmanirrahim. Po, lejohet më falë, grua janë prezencën e burit. Para burit e pa qëllimin prezencën e burit. Dhe më thonë, buri është në dhomë, gruja lejohet më falë në dhomë. Po, pësës lejohet, pra, përderis a lejohet më angër buk, lejohet me piju, lejohet me najt, lejohet edhe më falë. Normal, nuk lejohet më falë para burrave të huj, domethënë prezencën e burrave të huj kur ka mundësi gruaja më u largu, pra nëse ka mundësi, burrave me të cilët i lejohet martesa është mirë që të largohet nga ajo dhomë, të falë në një dhomë tjetër, por nëse nuk ka vend, patjetër është e detyruar që të falet, domethënë janë vende të mbyllura ku s'ka mundësi me dal prej atij vendi, atëherë lejohet edhe para burrave të huj që të falet. Mirë po, në prezencën e burrit vetë lejohet edhe nëse ai është para saj, domethënë duke qëndruar si sutër. Lejohet më falë kjo mrapa burit, dhe manë kuraj është ullë edhe porin, atër kjo lejohet një falje atil, që mos të asgjas ma detaje, dhe më thanë rrëtësaj, kurse pyetja tjetër vlau që thëtë unë i këm lyp halal, mirë pa i nuk bindet dhe nuk baban, unë përderë sa nuk e di dhe manë shkakun, atër nuk kam të drejtë edhe që të gjukoj se cili e keni mira po cili keq, po gjithë se si, më i mirë është prej tyre, prej këtyre dy muslimanëve, ai që fillon me selam. Pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka kushzuar me i dhënë selam vllau musliman tjetrit. Edhe nuk ka thonë që ai patjetër ty me ta kthy. Ti je më i miri, domethënë çdo musliman që është i dhënë, ka është nervozuar me tjetrin. Edhe i ka dhënë selam vllaut vet, ti je më i miri në momentin që i ke dhënë selam. Nëse ai pranon selamin mirë, nëse jo ti e ke kry obligimin tënd. Edhe në këtë rast, unë nuk po du të hy në detaje se sa shumë e ke mërzit ata edhe mos ndoshta i kërkon diçka më tepër se sa fjala ma bën halal, po gjithsesi duhet shejtani të largohet prej atij vllau tjetër edhe ai të mbyll syt për hir të Allahut, nga se kështu duhet veprojnë muslimanët. Se në hadithin e shënuar tek Imam Muslimi përmend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se muslimanët nuk do të hyjnë në xhenet dy muslimanë të cilët kanë armiqsinë mes vetek, domethënë kanë lafe akoma ose janë t'i dhënum ose kanë disa gjëra për t'i diskutu, edhe endhiru hadhejni hatta jesfaliha, Allah po ju thujka mës ishtini këta dy në gjenet deri sa të nëreqen. Andaj neve s'kem qare pa nëreqen musliman njëni me tjetrin të dera gjenetit, për ndryshe dyrë të gjenetit edhe mas i ta kalojmë urën e siratit nuk kanë më uqel për dy njerë që janë t'i dhënum njëni me tjetrin, anë fakt nuk kanë kur gja. Veçan i dhënum për fjalë koti, jo ky hoxha më i mirë, jo ky program është më i mirë, jo makina e më është më e mirë, e ku e di çka, do të thonë për llafet cilat të funin mram nuk janë të dorës parë, por janë shumë të ulta. Andaj, nëse ti i ke lyp halal, i ke dhënë selam, ti e ke kry obligimin tënd,
por vazhdo gjithmonë t'i japësh selam. Mund të këshilloj që t'i japësh selam me pranoj apo se pranoj. Nuk e nevojë që të shkosh edhe ta përqafosh ose selam aleikum edhe ecë rrugës tonë në xhami kur e takon në bord xhamis, ai ndashle ta merr ndash mos ta merr. Ti gjithmonë e merr sevapin edhe padyshim se do ta thash dikur. Un kam rast me një person i cili domethënë sigurt më ka treguar 23 herë i ka dhënë një tjetrit selam, e ka përshëndet, ai nuk ja ka kthy. Duke majti natë 22 herë. Për 23-ën ja ka kthy selamin edhe gjithmonë ka vazhdu. Pastaj ti fletë dhe ti ja kthej selamin. Andaj vepra dhe ti kështu, japi gjithmonë selam. Pastaj nëse ke mundësi ndonjë dhuratë ja apo është vogël, ose nëse ke mundësi ti tregosh ndonjë hoxhë që mund të ketë ndikim të aj, edhe ti fletë ti thot ta ndal dikun ta veqoj, ose gjithashtu edhe bëndua në namaz kur falesh për Allahun që Zoti t'i azbut zemrën. Pashtu edhe në mungesën e ti kur nuk është e prezant, fol mirë për të, që ati le t'i shkojnë fjalë se ti, dhe më thonë, po e qmanë edhe ti nuk e ke atë idhënimin kërshiti, ndoshtë të Zotit do t'ja zbutë zemrën, për namazin tëndë mësu bën gajle, inshallah t'ala, për derisa i ke lyp halal, edhe nuk i ke hynë hak diçka seriosisht, me dëmtu për vetëm fjalë të rastit, edhe jep selam, inshallah t'ala, nuk ka problem falja namazit, pranon, inshallah t'ala, dhe më thonë, nga ky, për këtë shkak, nuk të refuzot, e për shkak që tjera, atër, mes te dhe Allahit, për shambull, nëse falesh pa avdes, normal se nuk do të pranohet namazi, por nëse i plotson kushtet tjera për këtë shkak mosu gajla, se inshallah taala Allahu xhalle xhelalu inshallah po tham, ta pranon, edhe pse Zoti është i gjithdijshmi, edhe neve nuk kem drejt që t'i përzihemi Allahut azza wa xhel. Po. Dhe të ndëruar dëgjues të Radio Pendimit, vazhdojmë pra me këto minutat e fundit të këtij emisioni me disa pyetje që kanë arritur pra përmes rubrikës dërgoj mesazh. Dhe vazhdojmë pyetja e radhës. Selamu alejkum. Nga një motër nga Zvicra ju pyes, thot, pyetja parë është nëse jena në rekatin e partë të namazit edhe lexojmë subhaneken, elhamin dhe habitesh, e bjen në ruku pa e thon edhe një sure, a është në rregull namazi? Po, është në rregull namazi. Namazi është në rregull se surja është sunet. S'ka problem, s'ki nevojë me bëse veçdan. Po, vazhdo tjetër. Pyetja dytë thot e kësaj dëgjuese, unë shtot në rekatën e 34-t, a duhet me thonë vetëm elhamin apo edhe ndonjë sure? Kjo më varet në çfarë namazi je. Nëse je në farze nuk ke nevojë të thuash sure, nëse je në sunet të thuash sure. Për shembull, je në sunetin e drekës, atëherë duhet të thuash sure. Nëse je në farz të drekës nuk ke nevojë në rekatën e 34 me thonë sure. Po. Pyetja e radhës, thot selamu alejkum, a ban kur ti jesh i lehtë në namaz me thonë edhe kul udhu pra bilabil felek dhe nasin? Po, thot, a ban me thonë? Po, ban me thonë, mas elhamdulillah lejohet me thonë edhe këto në vend kulu Allahut ina tajna, e thu kul udhu pra bil felek, kul udhu pra bil nas, lejohet. Dhe pyetja e radhës, thot, kur duhet të bëjm dua, a duhet pas çdo farzi apo pas çdo suneti apo kur është më mirë të bëjm dua? Dua nuk është patjetër mas çdo farzi ose suneti, lejohet që të bëhet dua për çefi mas farzit, lejohet në sejdë edhe për çef lejohet në kohë të ndryshme në pjesën e tretë të fundit natës, atëherë bën dua ose merr avdes për pikë çefit edhe çohesh bën dua i drejtohesh Allahut ka kibla. Nërsa forma cila bëhet, duaja cila bëhet në formën që është një orë të neve pas namazit edhe me e bëhet të gjithmonë me mendu se pa të nuk bëhet namazit kabula, aja është bidat, dhe më thonë, kjo bindje t'il, lejot mas farzit t'ingresh ndo njerë durt, ndo njerë mas sunetit për të bëhet duat përgjeshme, mirë për t'a bësh gjdo dit ashtu si që vëpro të këneve duke mendu se pa të zbëhet namazit kabul, kjo nuk është fetare, është në ndesh me normat fetare. Vazhdojmë me tutje, me pyetjen e radhës, thot selamu alejkum nga Abu Zakaria nga Suedia. E pyetja ime thot është këtu në Suedi kam shumë kujdes kur e blej mishin që të jetë halal. Por si duhet me ja bën në Kosovë? Shumica janë musliman, por nuk e di se si e kanë prej. Shembull, në çebaftoret ose restorantet, thot a kem të lejuar me hangër në këto vende? Përderisa në origjinë njeriu është musliman, atëherë të lejohet me ngra në vende të tilla dhe nuk ka argument se ai e ka prej, se origjina besimtarëve është se ata e prejnë domthonë me bismillah, edhe e prejnë si duhet. Mirë po, nëse ke ndonjë argument se filani X personi nuk e ka prej si duhet, e ka mbyt, e ka vrar,
ose dhe ka të ngordhur, atëherë ty nuk lejohet që të hash ata. Por përderisa nuk ke argumente, nuk lejohet që ti akuzosh musliman përderisa beson se ata janë musliman. Por nëse nuk je i sigurt a ka thon bismillah apo jo, ka thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ju bani bismillah atëherë kur t'ja nisni me ngran ushqim. Pra kjo është shkurtimisht edhe pse ka shumë llafe rreth kësaj mesele dhe shumë janë duke u fut domethën dyshimin këtë çështje nga disa njerëz që mendojnë se shpesh domethën quajnë veten hoxhallar edhe shpesh janë të ngutshëm në këtë pikë duke i ndaluar njerëzit nga çdo gjë ku ka raste ku njerëzit edhe nga ignoranca disa vllazën musliman shkojnë edhe kur ta blen peshkun thotë a ke prej me bismillah jo an fakt peshku nuk prehet hiç mirëpo nxjerrët ashtu i ngordhur domethën nga deti. Allah shpëlbof, o xhëndëruar, ne vazhdojmë me tutje me pyetjen në radhës. Ju përshëndes, thot Hasani, me selam aleikum. Dhe kam një pyetje për hoxhën, kam dëgjuar se është gjuna me mbytur pra pleshtin. A është kjo vërtet, thot? Selam aleikum. Aleikum selam. Unë nuk kam lexuar asgjë që është gjuna ose ku e di çka. Nëse thash, domethënë, ke nevojë edhe dëmton, atëherë lejohet ta mbysësh. Pasta pyetja radhës nga Jakupi thot selam aleikum, doja të pyes hoxhën se si duhet të sillim ata njerëz që e dinë se janë pra që e din pra ne që janë shumë firsha, zinaxhi, pastaj harama kështu me radhë. Se nëse sillesh bot dhe si a thot, ai po të kocënon. Po thot po është edhe pat e këqija, ndaj si duhet të sillemi ne ndaj atyre personave? Nëse sillet keq me ty, atëherë ti duhet të ndërmarrësh diçka që është e lejuar. Domethënë nuk ka nevojë që muslimani të bëhet gjithmonë ur për të kaluar gjithë njerëzit mbi ta, mirëpo as nuk do të thotë që të bësh arrogant. Sillesh me normat islame, i bën davet, e këshillon, sillesh mirë me ta, pastaj kur e shet që nuk ja vlen ose dëshiron që të bëjë shaka ose të përqesh rrugëve, atë ringul këmbët edhe shkon edhe nuk ka nevojë në rrugë që të përlahesh, mirëpo i dërgon njerëz ose shkon edhe i ulesh në katër sy edhe bisedon se çfarë ke me mua. Edhe atëherë dhe më thonë vepran, ose nëse është edhe arsyshme ose e nevojshme edhe mund të aparaqesësh në organit e rendit nëse i bën shaka dhe thot filani bën shaka me mua. Më thonë, nuk ka nevoj, as nuk duhet muslimani të bëhet, muslimani duhet më bëj but mirë, po jo më bëj edhe njëre që shkelin tjertë. Por muslimani gjithashtu duhet më bëj edhe i rept atër kur kërkot, mirë po mos më hynë në padrejtësi as kujt, mos më bëj zullum. Ashtu si që ka qenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i cili për hakun e tij gjithmonë ka lëshu pen, domethënë për hir të davetit edhe ka qenë i but, mirë po kur kanë qenë pyetje dispozitat e fesë, ligjet e Allahut azza xal, ka qenë njeriu më i rept në këtë gjë. Kështu që duhet ta mbajmë një mesatare, askush të mos bëj shaka, mirë po askush të mos ikë prej neve nga friga. Pra, të na të kemi dinitet, mirë po diniteti nuk bëhet si thamun duke u bën njëri labil, si më thonë, njëri duhet me qenë muslimoni stabil, fjala ati duhet me qenë fjalë, besa ati duhet me qenë besë muslimanit, nuk po thamë shqiptarit, se besa shqiptarit ka qenë besë muslimanit, parasur se nësë sëtë jemi shqiptar, për nuk jemi muslimanit dhe s'kem besë hiq, a kur kemi qenë musliman, kemi pas besë. Andaj muslimani nuk, nëse nuk gënjen, nëse është i drejt, nëse nuk bën shaka, nëse nuk i përqesh tjertë, do të krijoj autoritetet e ta dhe ata nuk do të ngacmojnë pasaj. Mirë, por nëse bëhet qole, bën shaka, i përqesh tjertë, atër qëfar pret se përveç se edhe ata do të përqeshin ty. Andaj qështja ban kanë me ta ban. Wallahi, nëse rrinë serjazë dhe nëse bësh personaliteti duhur edhe nuk bën shaka ma askënd, mendoj se askush nuk do të luj me ty. Por edhe nëse do ndikush me lut, atëherë ti mos e lë, kanë thonë prej atë keqës, të keqen prej në rraj. Kur e shet që njerë të ka thonë një fjalë nale, pse thoje këtë, e mos i lejo që me të mujt e keqja, me të mujt të këqit. Allahu alem, nëse kam kuptu pyetjen, kjo ishte përgjigja. Vazhdojmë me tutje, thotë selamu aleikum, mesazhi radhës, përshëndetje për hoxhën e nderuar dhe shumë të respektuar, Hafiz Lulzim Susurin, pata disa pyetje rreth ajeteve kuranore. Nëse ka mundësi të na shpjegoni ajetin 26 të surës Bekare, Allahu nuk ngurron që të marrë çfarë do shembulli, qoftë moshkojnë a diçka edhe më e imët se ajo, dhe a është e vërtet që moshkonja i ka 3 zemra. Po ashtu surën Ar-Rahman ajeti 17, Zoti i dy lindjeve. Ta shpjegojnë parën. Po, a kjo çfarë? Po. Nuk e di a i ka 3 zemra apo një, me sa kum lexuar nuk kam dëgjuar, domethënë se s'kam lexuar që i ka 3 zemra, mirë po di se mushkonia domethënë lind brenda në ujë, edhe pastaj kur del mbi ujë domethënë edhe zhvillohet ose i çel krahët e saj dhe del prej atij nejlonit, kështu un po quaj atij nejlonit mbrojtës të saj. Kët kam dëgjuar nga një shkencëtar, nuk e di sa është sakt, i cili domethënë e bazon nëpër disa
studimet veta dhe disa enciklopedi, prandaj kisha me thonë se shembulli i Beudhas i Mushkonjes nuk është edhe shembull aq i thjeshtë sa neve mendojmë, por Allahu Azza wa Jall ka thonë që mu nuk më vjen turp edhe shembull më thjesht, për arsye se ju i mendoni thjesht dhe mendoni se turp është më argumentuar me to, por sikur ta deni ju rëndësinë këtyre krijesave të vogla që ju i konsideroni turp, atëherë do ta shefni se sa madhështi, çfarë madhështie ka Allahu Xhelle Xhelaluhu. Pra, kjo është qëllimi i ajetit që ju mendoni se është turp, mendoni se është krijesë e vogël e thjesht e pavlerë, por shikoni, kthehuni në krijimtarinë e saj se sa rëndësishme është ajo më e thjeshta. Po ku është pasaj krijimtaria e njerëzit, krijimi i gjithësisë etj etj, të cilat tregojnë madhështinë e Allahut Azza wa Jall. Pra, ne themi, prej cilësive të Allahut Azza wa Jall është se Allahu ka turp. Mirë po, kur është kërkuar për mos me pas turp, Zoti nuk ka turp. Pra, kur është pyetja haku. Andaj edhe përmendën hadithin nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, gjithashtu edhe nga Aisha radhiyallahu anha, e cila thotë se Allahu i mëshiroft gratë e ansarve të cilat nuk kishin turp për me pyet për çështjet e fesë. Kështu që turpi është i kërkuar në Islam. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë se turpi i tërë është hajër. Mirë po, ka raste kur turpi është i pavend dhe nuk quhet turp, por quhet jo zotësi. Për shembull, me pyet për fen, gratë e sahabëve kanë ardhur, kanë pyet për hajzën, nifasin, për menstruacionin, lehoni, para pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe nuk ju ka ardhur turp. Në këtë rast, nëse ka turp muslimanin për me pyet diçka për fe, atëherë ky nuk quhet turp, mirë po quhet pa aftësi, jo zotësi e tija. Kështu, edhe Allahu Azza wa Jall kur ka qenë pyetje me argumentu fuqinë vet, nuk i ka ardhur turp, domethënë me i përmend edhe shembujt më të vegjël për neve, edhe pse ato janë shumë madhështore sikur ta dinim rëndësinë e tyre. Andaj të gjithë ju që jeni duke ndëgjuar Radio Pendem, ju kisha këshilluar që të lexoni në ndonjë enciklopedi, për shembull në Wikipedia ose diku tjetër, lexoni rreth Mushkonjes apo shqip që i thojmë neve popullor që Miskojes. Lexoni rreth saj, keni me Muhammed se çfarë krijesa është interesante, ku pastaj krijesa njeri edhe gjithësia e ku është pastaj krijuesi i kësaj gjithësie, Allahu alem. Vazhdojmë me tutje të ndëruar dëgjues, pra me pyetjen e dytë të kësaj apo të këtij dëgjuesi, thotë pyetja e dytë për surën Ar-Rahman ayat 17, Zoti i dy lindjeve dhe Zoti i dy perëndimeve. A këtë nuk e di, s'di ta komentoj, Allahu alem. Valla nuk jam, nuk kam lexuar rreth komentet kësaj asgjë. Shqipjen nga Sigjeni, të dy përshëndes me selam aleikum dhe kam një pyetje. Po. Më patëkisht edhe vetëm i përshëndes që na keni thënë që Bejrami është 26, kështu thot, faleminderit që na treguat. Ne kalojmë dhe vazhdojmë me tutje. Selam aleikum, thot kam dy pyetje për Hoxhën e nderuar. Pyetja e parë është për vitrin si falet dhe pyetja e dytë normal që pasi ta marrë përgjigjen pra pas vitrit. Bismillahirrahmanirrahim. Si falet vitri, ktheu te libra Sheikh Albanit, forma namazit. Blenë këtë libër, kjo është bazë për namaz. Unë mendoj se çdo musliman i cili fal namaz në shtëpinë e tij duhet ta ketë librin Forma e namazit Sheikh Albanit. Mund ta gjeni mendoj edhe online në internet, aty gjeni se si falet vitri sipas sunetit pejgamberit sallallahu taala alaihi wasallam. Po. Dhe pyetja fundit për këtë emision të nderuar dëgjues, selam aleikum. Pra të vajzën në Shqipëri, më thonë nuk di hoxha sa është në djeni, që i kanë këput kokën, thotë, a ka pas të shkruar, apo qëfar ka ndodhur me atë çështje pra në rreth? Ajo çështje mesele e thellë, çdo gjë është e caktuar nga Allahu, çdo gjë ndodh me dijen e Zotit, me lejen e Zotit, mirë po jo me detyrimin e Allahut nga njerëzit e tjerë. Andaj gjithë se cili ka mëkatet e veta për veprat e tij, lus Allah në zgjell që fëmijët e juaj, vajzat edhe djemtë e juaj, apo ashtu edhe fëmijët e mi, t'i ruajnë nga raste të tilla, edhe të mos bie në dur të pa sigurta, domethënë prandaj Islami e ka kërkuar, Islamin që mos më futën në shtëpi dhe mos më lën vajzën me shëtit, me kërkan me motor, as mos më hyn në shtëpi njerëzve me të cilët i lejohet martesa. Një plak 80 vjeçar qoftë edhe bën zina me një vajzë 18 vjeçare. Më falni që jam kaq i hapur. Pse? Thotë që 4 vite bëj zina me ta prej moshës 14 vjeçare. E masani neve shitemi shumë patriota dhe shumë shitemi njerëz që thotë neve s'duhet me pas nuk duhet me qenë shumë fanatik. Çka u bën s'pja e dorën çika filanit, pse spelen me filanin me nejt, spelen me fol për çdo raste. Se nuk pyet njerë kur vjen pyetje epshi. E qoftë burri, unë po e mendoja kur ajo i ka pas 14, ku i ka pas 76 vjet.
Qysh mundet një plak 76 vjet me vendos durt mbi vajzën 14 vjeçare? Por ja që ndodhin gjëra të tilla, masane vjen puna edhe me ja hiq kokën, edhe çka mu arsyetu? Idioti mu arsyetu me faktin thot amanetin e saj e kum qunë në vend. Subhanallah. Subhanallah. Kjo është kur të rritesh në komunizëm, kur të rritesh me haram, kur të rritesh larg islamit. Andaj populli shqiptar nëse dëshiron Kosovë, Shqipëri, Maqedoni, kudo që ekziston, që gjendet populli shqiptar nëse e don, nëse don qetësi, vetëm le të kthehet në islam. Përndryshe nuk ka qetësi dhe rahati. Këto raste na kur nuk i kemi ni kur kemi qenë musliman. Mirë, po raste të tilla janë duke ndodhur sad, kur njerëzit janë larguar nga islami, sad e kemi të prapër drogën, sad e kemi zinën, amoralitetin, sad shkollat tona nuk kanë me djep të dijes, mirë po janë bë agjencion të martesës dhe të fejesës dhe të zinasës dhe të prapjes drogës. Ku hoxhallart kanë thonë për para, pas, po thot dikush se kanë thonë hoxhallart, mi quf qikat në shkollon është haram fmit. Vallahi që është ka ardhë koha, edhe neve jemi të dyshua, është mohalal, mi qua jo. Jo se dijen neve për refuzojmë, mirë po për refuzojmë sjeljet, edhe gjërat që pëndodhin mranda aty në shkollave, ku përveç në nxënësave, përveç në nxënësave që bëjnë vepra të ndyta, nuk janë hiç më pak domethën të pastër shumicë në disa raste, mos thënë shumicën, as edhe arsimtarët apo profesorët. Allahu na uzat në rrugën e drejtë, Allahu na falë, Allahu na i pranoft adhurimet tona, Allahu na i rujt jetën, fëmijët tonë, evlat tonë dhe familjet tonë nga çdo e keqe në këtë botë dhe në botën tjetër. Elhamdulillahi rabbil alamin. Radio pendimi. Radio e cila u aqetson zemrat. 24 orë me ju dhe pran jush. Radio Pendimi. Të nderuar dëgjues, vëllezër dhe motra të Radio Pendimit, me shpresë ndaj të kënaqur me misionin Pyet Hoxhën dhe njëkohësisht me përgjigjet e Hoxhës së nderuar Lulzim Susuri. Kaq ishte për këtë emision, sigurisht që pati edhe shumë telefonata dhe shumë mesazhe që i mbetën mbogj për t'i përgjigjur, por shpresojmë në emisione tjera të radhës inshallah. Po gjendëruar, ne ju falenderojmë për pjesëmarrjen tuaj dhe kontributin tuaj në këtë emision. Allah ju shpërblet edhe juve dhe gjithë besimtarëve që janë duke na ndëgjuar, u uroj këto ditë që t'i kalojnë në ibadet, gjithashtu të kenë kujdes në natën e Bajramit apo ditën e Arafatit të agjerojnë, edhe u uroj gjithashtu edhe festën e Kurban Bajramit. Zoti na i pranoft adhurimet, Zoti më falë mangësitë dhe dobësitë mia dhe më përmirësoft ato, po ashtu edhe të tuajat. Dhe në fund ju përshëndes, selamun alejkum wa rahmatullahi wa barakatuh. Të nderuar dëgjues, edhe ne përshëndesni me përshëndetjen islame, selamun alejkum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mirë dëgjoshmi në emisionet tona të radhës.